Lumera Hotel po bëhet një nga zgjedhjet më të preferuara të kësaj vere për pushues vendas dhe të huaj që zgjedhin për pushime bregdetin e Durrësit. I pozicionuar në zonën e Shkëmbit të Kavajës, fare pranë detit, hoteli ofron një atmosferë të qetë dhe komode për të gjithë vizitorët. I konceptuar me një stil bashkëkohor dhe ambiente funksionale, Lumera synon të krijojë një eksperiencë relaksuese, duke kombinuar komoditetin me standardet moderne të akomodimit. Dhomat dhe paketat e qëndrimit janë përshtatur për nevoja të ndryshme, duke ofruar rehati dhe prakticitet për çdo pushues. Një tjetër aspekt që vlerësohet nga klientët është mikpritja dhe përkushtimi i stafit, i cili kujdeset që çdo vizitor të ndjehet i mirëpritur gjatë gjithë qëndrimit. Kujdesi ndaj detajeve dhe shërbimi korrekt janë kthyer në një nga pikat më të forta të hotelit. Eksperienca plotësohet dhe nga restoranti i hotelit, ku gatimet përgatiten nga një kuzhinier me eksperiencë 15 vjeçare. Menuja sjell kombinime të kuzhinës tradicionale me atë moderne, duke i kushtuar rëndësi cilësisë së produkteve dhe shijes së çdo pjate. Falë pozicionit pranë detit, ambienteve komode dhe shërbimit profesional, Lumera Hotel po konsiderohet këtë sezon si një zgjedhje ideale për ata që kërkojnë pushime të qeta dhe komode pranë detit.